Hej, miqtë e emisionit Bardhazi, mirë se keni mbritur në këtë të premte live. Bardhazia është në fakt si ato stilografët që sot kushtojnë më shtrenjtë. Po, dikur, kër ishin të liri, blinin të gjithë, sot tani sa një sy kushtoj, po nemi si tuf stilografësh, gati 24 milion shikime. Ku more, në YouTube? YouTube-i po shpërthen. Bravo, Erion, bravo. Bravo, Bardhazia. Pse? Shkojmë në pse. Pozicionoj që këta njësë. O, doktor, buri im del shpesh me shokët dhe pi bira. është një problem kë? Më mirë bira me shokët, se sa verë me shoqet. Bërë që ksilografin të tani. E di që e ke pushim të djelen, por dua që të vish në punë. Po do vënohem pak se të djelen nuk ka autobus. Po sa do vënohesh? Po deri të hënën, bri. A, ju breziri. O, është dhe më keqe akoma. Alo, policia? Më ka unë burgomari. E di, po kontrolloje pak se mundet e redhe ta gjesh. Po kam kontroluar, mor zotri, mor zonjë. Po më duket se më ka bërë blok. Duhet pysim që ka delën për këto bloqet. O grua, qëfar do bëje ti po të të tradhtoja unë? Unë do të nxirja në gazet. As ma ndjen fare, po që do shkruja në gazet? Do të shkruja në gazet që arkivoli jytë nise drejt Sharrës në orën 12. Ore, sa simpatik që qënë kërke? Tremenja. Duke si aktor kinemaje. Po unë në kinema punoj. O, ku punon ti? Shes kokosh katedera. Mami, pse s'kam grua unë? Ti e një kriq biri mamit, vetëm gomerët e mdhenjë ka ngra. Nuk aprovon regjia. E gjithë martu ma tje nga regjia. Një vajzë komentoj në postimin tim në Facebook. Një djalë u përgjigj. Pastaj ajo shkroi përsëri, më duket sikur filluan të binin në dashuri me njëri tjetrin. Po shumë mirë, po ti çfarë bëre? Shiva postimin. Pse? Më çam unë agjenci martesashe. Kur e ke gruan të bukur, ta ngacmojnë të gjithë. Kur nuk e ke të bukur, nuk e do as vetë. Është... Ti si e ke tani? No comment. Më dërgoj ftesë në Facebook një person me emrin Goca Jote. Edhe unë direkt i ktheva përgjigje. Si e zemra babit? Po më mirë po t'jetë gocë, po t'jetë në i burë, pa hajde dhe me vesh pastaj. E, si kanë ardhë kodë. Zemra babit. Po, zemra babit. Shpirti babit. Hajde ke babi. Hajde ke daja. More djalë, pse nuk martohesh ti? Të iko dhe mosha, shiko sa e bërë, sa gomari hallos e bërë. Po ato që gjej unë nuk i do mami. Po mirë mo, gjej dhe ti një si mami. E gjeta, po s'ma do babi. Ali mare, zota, ali mare. Po qa do babi? Jagim një Qa do qike, babi do ujla i thiza. Babi do ujla i thiza. Aranxhatat fantastike. Ujla i thiza. Me ujla i thiza kalon gjdo kriza. Ujla i thiza kalon kriza. A, sa më pëlqeu kjo. Me ujla i thiza kalon të gjitha krizat. Mirë. Prit. Kemi dhe një gjë tjetër, prit. Qa kemi tjetër? Po prit, më i prit. O, prit, po pres. Shkarko dhe aktivizo aplikacionin UPay Albania për një eksperiencë të shkëlqyer digitale. Hap llogarin tënde për vetëm 2 minuta dhe merr kartën UPay falas për çdo pagesë dhe për përfitime ekstra. Çdo të martë, 10% cashback për pagesat me kartën UPay që do të bëni në restorante, në bare, në hotele dhe në taksi. UPay, portofoli juaj digital. Ose ndryshe, Unionet Western Union. Kudo dhe kurdo, pran jush. Okej. Prit! Kemi akoma? Prit! Më duket se tani do shtrijem. Prit! Jo mos u shtri për zotin. Jo, do shtrijem. Prit! Po është orari fiks të shtrihemi. Jo, s'është. Jo, është fiks. Jo se na presin ata të grupi tjetër. Si thonë, që kohën më të madhe ne kalojmë në gjumë. Por, kush është brendi që ne do të promovojmë tani?
Dorelani, miq të dashur, Dorelani, deri në datën 29 mars, 50% ullje, siç i thonë në frëngjisht, fuori tutto, apo i thonë italisht kjo? Italisht. Po gjithsesi, fuori tutto është nga koleksionet më të reja të dyshekve dhe krevateve me ullje deri në 50%. Janë krevate italiane, talane. Po pse janë të shkëlqyera? E para, se janë si për kampion, sporti, për dhimbjet e mesit dhe të qafës, ju që keni probleme, unë, direkt, për ata që flenë në krah ose në kuriz. Rehati maksimale dhe gjumë i thellë. Ha, sa do kësha paguar për një gjumë të thellë. Po s'ke nevojë se mjafton të vesh të Dorelani dhe paguan 50% më pak. Dhe nëse nuk të pëlqen produkti, ti ke të drejtë që brenda 30 ditëve ta kthesh dhe çdo gjë ti e merr me 50% zbritje. Po ku gjenden dyqanet e Dorelan? Kati pari tegut. Po, përballë Deli Orgjit tek Rruga e Kavajës, qendra tregtare Prestige Home, autostrada Tiranë-Durrës, kilometri 12 që e dini të gjithë, dhe ndryshe si mbyllet kjo reklam, fli mirë, jeto më mirë me Dorelan. E bëm shqipë. Pëlqeu shumë se... Se s'dini italisht shqiptarët. Jo, po t'ini frëngjisht. Po, fli mirë dhe jeto më mirë me Dorelan. Okej. Po, tani po. Sot është e premte, më duen edhe 3 ditë dhe 20 vjetë të dalë në pension. Qa llogaria. Mos ki frikë të martohesh. Nëse je pa punë, statistika tregojnë se 90% e meshkujve gjejnë punë nga njerëzit e gruas. Shprandaj nuk thon kot na jena fshat. Çfarë po kjo zuri gjumi? Ora çoni ju. E mbaruam Dorelanin, çoni, zgjoni. Ju po me zuri gjumin Dorelan. Dhe themi ne jena fshat i gruas, është fiks. Gratë bie në dashuri me fjalët, ndërsa burrat me pamjen. Kjo është arsyeja pse gratë lyhen ndërsa burrat gënjejnë. Qëra të vogla. Au çuare. Thon, shiko se do ja bi regjia tani. Thon që seksi të kësha zemë. Thonë që seksi është i barabart me 5 km vrap. Ore se marrë vesh, kush bën 5 km për 30 sekonda? Ashtu, Dëgjoj, dua të më bësh një dhuratë që të më zgjasi për të gjithë vitin. Ta kem aty përpara, ti jetë për gjithë vitin me mua. Mos ki merak se do të blej një kalendar. Wow. Ai zgjat gjithë vitin. Më thash se të më duhet një fmiti. Mirë. Përfytyrojni pak në të ardhmen, emrat e shkollëve dhe të rrugëve do t'jenë me vipat e sotshëm. Dhe nipi im do të shkojë në një nga shkollat, emri së cilës do t'jetë Mandi i Nishtullës. Qa kënda kënon ky? Qa këngës këndon, thuaj, të gjitha i këndon. Thuhet se dashuria kalon nga stomaku. Po ndarja, more, nga kalon ndarja. Nga veshi, nga kalon. Nga shpretka. Një mashkull nuk pranon të martohet me një femër të përdal, kur. Ama është i gatshëm ta prish familjen e vet për një femër të tillë. Me që se jemi në periudhë lufte, do ju themi çfarë është lufta. Lufta është bomba që kushtojnë nga $100.000, të hedhura nga aeroplan që kushtojnë $100 milion, me kosto fluturimi $50.000, që vrasin njerëz që rrojnë në ditë me $2. Qa kosto, kosto efektive. Po, bravo regjia. Më tha. Qa të tha, more? Vdes për ty. Po ti që 4 orë që s'përgjigjet. Mos ka vdek vërtet. E palose. Jam kureshtar. Këto femrat që e kam barkun e shesht, i kanë të gjitha organet? Ashtu, e bërë dhe eksplorator. Zemër, a do të kalosh një fundjavë të rehatshme? Ua, me zi po pres, more. Atëherë miru pafshim të hënën. Femrat që mashtrojnë meshkujnë duhet dënuar me 10 vjetë burg. Turp të vi, është gjyna. Burrat nuk janë të djallëzuar. Nuk të rathojnë. Një njeri grabiti bangën që të futën në burg, po t'i shpëtuar gruas. E dënuan të ziun me arrest shtëpia. Të pak të më përpara dilte në shpia. Hyrë në burgaj. Duhet ta thithësh për ta lagur, duhet ta shtysh për ta futur brënda.
duhet ta lëpisht për ta drejtuar. Sa e vështirë është ta futësh fillin në gjilpër. Ore, ka i seriosisht e mori. Po ishte shumë, jo se mori regjia. Ka marrë vesh se je shumë aktiv në shtëpi, lan pjatat, e bën shumë gjëra, shumë gjëra. Jo vetëm pjatat, po la dhe çimentot, sobën, të gjitha. Më fal, po gruaja, qa punë e bën? Me qa merret gruaja? Po gruaja lahet vetë, pse unë do i bëj të gjitha.